Mashallah, të barakallah, autostrada Arben Xhaferi. Goxha na ka lehtësu rrugën, a hoq? Po valla, në kjo rrugë Shkup-Prishtinë, marti autobani, autostrade, është po shumë më e lehtë. Edhe është kuptu si kilometrazh, po edhe është më e lehtë me u qarkullu sepse është autoban, i ka 3 kursi plus kursin ndihmëse. Shpejtësia gjithashtu është më e madhe dhe shkon shumë shpejt edhe shumë lehtë. Alhamdulillah. Se po më kritikojnë shoqërën Hoxhës rreth xhenemit vdekjes e ne këni, që janë një pyetje për autostradë, për dunjë. Hoxh, sa kanë sevape këto që kanë arrit? S'ka temë që s'lidhet me xhenet e xhenet. Ata gabime kanë që të kritikojnë. Keq që të bëjmë na, gjërave ma të imta të saj bote, deri ma të mëdhoja sublimet, krejt fundi i tyre është ahireti, jeta pas vdekjes. Aty o xhenet, o xhenet. S'ka zgjidhje tjetër. Kështu që na muslimanët, elhamdulillah Allahut, këtë rregull e kemi në jetë. Dhe kjo neve na mand edhe të ndershëm, edhe të moralshëm, edhe të dobishëm, edhe të kujdesshëm, edhe disiplinuar, edhe me respektu rregullat e komunikacionit, edhe me respektu rregullat e jetës, se frika për Zotit, dëshira me këtu xhenetit, frika për xhenemit, se me kom punë e ligjeve, letë është korrupcioni tash, se Zotit do vendet tona e korrupcion këtë kalohen. Ama mëse kom frika për Allahut, ti mundesh me mashtu një gjykatës tu me një avokat Zotit, me një ama te Allahu se në mashton dhe kur alimi një gjykatën e tij të drejtë absolute. Kështu që, ajo vërejtë nuk qëndron. Këtë na çka të folim lidhet me xhenet e xhenet në fund. O gjë, ndoshta me të vetë lidhe me autostradën, do të thonë ata që e menaxhojnë shtetin dhe bëjnë autostrada, e lloj diçka që va lehtëson popullit. A kanë shpërblime, a kanë sevapet e Allahut ata? Gjithsesi, do thotë, kjo pyetje nxjerr shesh disa komponente që du mi përmendosh. E para, pushtetari jo rasisht është për njerëzve që hinë në hijen e Allahut, a di që s'ka hije veçjes e tij. Pse? Sepse nëse është i drejt, ai i bën dobi me këtë pushtet krejt qytetarëve të vendit vetë. Domthonë se ka Kosova 1.800.000 banor, çdo punë që e bën dhe fitojnë këtë banor ose shumica e banorëve, ai merr shpërblimin e çdo kujt që shfryzon atë mirë që ti ja ke bërë. Me kon pushtetari i drejt. Po. Edhe tash pra atë na i themi pushtetarëve, kudo që janë, ndesh Kosovë, ndesh Maqedoni, ndesh në keni frikë Zotin dhe qeverisni me drejtësi. Kuptimi jepjani hakun çdo amaneti, çdo përgjegjësi që keni marrë. Pse se do fitoni ju edhe në këtë botë autoritet edhe pushtet të gjatë, po ajo që është më e madhe do fitoni për Allahut në ahiret. Mirë po, fatkeqësisht na ballafaqojmë vazhdimisht me pushtetarë të cilët shumë projekte i premtojnë fushata parazgjedhore, kur vjen puna e realizimit, ato shtyhen nga ky vit në vitin e ardhshëm, nga ai vit në vitin që vjen, edhe kështu një projekt meset bëhet për 3-4 vjet, 5 vjet, i merr 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet derisa të realizohet. Pse do thotë bëhet pjesë e buxheteve, votohet si pjesë e buxhetit, në rebalans largohet. Do thotë edhe ato para nuk harxhohen, sepse edhe buxheti ndoshta s'mund me mush, e pastaj në vitin e ardhshëm përsëri paqesin si projekt, e fusin buxhet, në rebalans e hekin, e kështu me radhë. Do thotë probleme që bëjnë ata. Kjo është segmenti i parë. Segmenti i dytë, i themi sa është keq me kon pushtetari i keq. E ti mi shti këto projekte e mos mi premtu mos mi realizu. E para, jetu e do të tradhtu amanetin që e ke marrë pushtetin. E dyta jetu premtu rrenshëm. Premtimi që e ke dhonë si jetu e zbatue. E treta do thotë jetu e zhvat pasurin publike një, edhe do thotë buxhetin e qeverisë ose ministrisë që e menaxhon ti dy. Faktikisht jetu keq modor pasurin që populli i paguon me taksat e veta për ta themeluar atë buxhet ose për ta formuar atë buxhet. Del domon edhe hajn, edhe mashtrues, edhe dyftyrsh, edhe shash vazhdimisht, normalisht nuk i mos i me vazhdu qeverisje. Dikush mund me thonë, po e vazhdon një mandat e 2, 3, 4 ata që po vjedhin. Po, më në fund kime ra nga qeveria i turpnum, i poshtrum.
Edhe çështja e tretë që dusha me lidh me këtë punë është se shpërblimet në ahiret, atë secili njeri që punon, sidomos kryeministrat e drejtë, punëtor, ndershëm, ministrat e ndershëm, do ta kuptojnë se këtë kjo punë e madhe dhe e mirë që bën, edhe këtu na edhe në perëndim. Nëse tonë që tjetë dobija edhe në këtë botë, edhe në ahiret duhesh me pas besim në Allah edhe besim në ringjallje. Nëse të mungon besimi në Allah dhe ringjallja, ti sfiton për këtyre të mirave në ahiret asgjë. Këtu e ki famën, e ki autoritetin, e ki lavdin, do thot, ndoshta edhe mandatin e fiton, ama në te Allahu nuk fiton asgjë. Pse? Sepse kusht që të fitosh nga këto të mira që bën dunja është besimi në Allah dhe besimi në ringjallje. Dhe andaj në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e kanë pyet, a ka mundsi i filani të jetë xhenetli, që ka qenë bamirës human? Ka thonë jo. Pse? Ka thonë sepse asnjë ditë s'ka thonë Rabbi kfirli khatiyati yawmiddin, o Zot mi fal gjunahet ditën e llogarisë. Domethënë, as nuk e ka besu Allahun, as ka besu ditën e llogarisë, edhe ai njeri, do thotë me bamirësinë e tij s'mund të fitojë shpëlim atje. E çka ndodh me njerëzit jo musliman, jo besimtar që bëjnë punë të mira, shpërblimin ata e marrin në këtë botë. Jetojnë me lavde, me mirënjohje, me falëndërime, me jetë të këndshme, me jetë të gjatë, me jetë të mirë, ama pas vdekjes nuk fitojnë asgjë. Edhe andaj na shfrytëzojmë rastin që të falënderojmë të gjithë ata që në mënyrë direkte apo indirekte kanë investuar në infrastrukturë. Edhe kanë letu qytetarëve shqiptar, qytetarëve këtyre shteteve, shqiptar dhe jo shqiptar, që qarkullimin e tyre dhe frekventimin e këtyre vendeve ta kenë me kollajllëk, me lehtësi. Shkojmë prej Shkup Prishtinë, prej Prishtinë shkojmë domethënë Prizren, prej Prizren shkojmë Koks, prej Koks dalim domethënë shkojmë për Tiranë, për Shkodër, e pastaj në Shqipëri atje domethënë prej Tiranë për Vlorë, për Saran, Njog atje, Gjirokastër, Tepelen, edhe në Verinë, Shkodër. Çdo investim, kushdo që ministër, kryeministër, drejtori që kanë punu sinqerisht, kanë punu me seriozitet, kanë punu me vetmohim, ja ka thonë hakin, na jemi mirënjohës edhe e falënderojmë edhe lutim Allahun ta shpërblen me shpërblimet e tij, nëse është besimtar dunja ahiret, nëse është jo besimtar Allah e shpërblen me të mira në këtë botë, domethënë si ngelet aty shpërblim në ahiret. Edhe e shfrytëzojmë rastin gjithashtu kërkojmë edhe të insistojmë për gjithë atyre që kanë pushtet, që amanetet e marruna t'i çojnë vend, që pushtetit t'japin hakun, që planifikimet e tyre t'i zbatojnë, t'i realizojnë, që premtimet parazgjedhore t'i realizojnë. Sepse populli mund të mashtrohet një herë, mund të mashtrohet dy herë, mirë po janë lukartë gjanatët e reja, të cilat janë shumë të vëmendshëm, janë vigjilentë dhe të kujdesshëm në atë që e thojnë pushtetarët, në atë që e premtojnë. Po plus incizimet tani i nxjerrin hordë nesër, i turpnojnë para publikut çka ki thonë e çka s'ki bo, çka ki premtu e çka s'ki realizu. Andaj vërejtja dhe për ata që marrin pushtetin veç për me përfitu personalisht, edhe mos me realizu asgjë për projekteve edhe për premtimeve, edhe një gjë për fund, edhe unë që flas, edhe ky sunullaj që inqizon, edhe ata që ndëgjojnë, pushtetar, ministra, qeveritar, njerëzit thjesht, kushdo që na kena me vdek. Mira që i bëjmë kanë me ngel në dobit njerëzimit, edhe kena mu përmen për këtë mirë. Edhe emri i autostradës Arben Xhaferi mahet men si një politikan i mençur edhe i dobishëm për interesin e shqiptarëve në Maqedoni. E keni njohur personalisht, a? Po, kemi pas takimet me thonë me te, edhe në zyre, edhe në shtëpi. Po, ajo është do thotë, tash nuk është më rëndësi, është se e ka dhënë një kontribut, shoqëria ka treguar mirënjohjen ndaj tij dhe ka dhënë emrin kësaj rruge. Çdo kush që bën punë të mirë, ka mu përmend për të mirë. Edhe çdo kush që bën keq, ka mu përmend për të keq. Asgjë nuk harrohet. Mundet sot nesër me u harru, ama na faxhat ka me met. Është rregull fetar. Kushdo që bën sa një grimc atomi të mirë ka për ta pa, edhe kushdo që bën sa një grimc keq ka për ta pa vetë si shpërblim dhe ndëshkim të Zotit dhul xhelal. Po edhe shoqëria ka me vlerësu çdo kontribut njerëzve, të mirit me të mirë, të keqit me të keq. Edhe andaj porosia jeme për mua dhe për gjithë neve është që sa të jemi gjallë të bëjmë punë të mira, sa të jemi gjallë të kontribuojmë me vlera, e të lëmë pas vete punë të mira që flasin më shumë se fjalët e tona. Sepse
Çka do që lëm për të këqijave pastaj, sado që na do mundohemi të i bëjmë reklam vetes me mediat tona që mund të kemi në pronësi, i kemi ose gazetarëve që i blenë me pare, punët e liga tona do i mbulen ato të mira që kemi bo, ato lavdet e njerëzve që kanë bo për neve, e do këqijat kanë me dominua dhe me to kena mu njoftu. A kush është i sinqert, kush është i devotshëm, kush është human, bamirës, me sinqeritet e vën atë punë, sado që e shohin njerëzit, sado që e shohin gazetarët e korruptuar ose mediat e korruptume, ai ka më ngeli pasër si loti dhe ka mu lavdru vazhdimisht puna e tij e madhe dhe e mbarë që është bo. Kështu ka qenë puna e hoxhallarëve në kalume, kështu ka qenë puna e herojve dhe trimave të shqiptarëve në kohën moderne të UÇK-s. Kështu ka me qenë edhe puna e gjithë njerëzve të mirë, hoxhallar qofshin, intelektual qofshin, bamirës, biznismen qofshin, çka do qofshin, punëtor thjesht qofshin, kush është i sinqert, edhe bën mirë, ai ka mu kujtu për të mirë. Kush do që bën keq, sidomos ata që janë loja ndryshme të korruptimit, e shantazhimit, e të sabotimit të punëve të mira, hynë kombinime me armisht e fesë tonë dhe me armisht e kombit dhe vendit tonë, edhe ato do thot krejt ato lojra, ato sabotime, ato shantazhime do dalin shesh. Tash këtë botë e mos flasin për ditën kur dalin para Allahut të Madhërisht. Edhe një herë shpërblim, e lutim Allahun të shpërblen, mirënjohës pafund për secilin që ka kontribu, çfarëdo forme që na sot kemi këtë lëvizje kaq lehtë e kaq domethënë shpejt në këto autobane të vendeve tona. Allah të shpërblet, hoç. Jemi pra të autostradë Arvend Xhaferi, shifemi videon në radhës. Selam aleikum.